Aftara me aktru, kur ke bandë një gabim, kinëse ke magji me qëllim që më arsujtu para burit, mos me të shkurërzu, mos më të da prej teje. Në islam, gabimi nuk pastrohet me gabim. Në islam, gabimi pastrohet me mirësi. Punë të këqija fshihen me punë të mira, jo punë të këqija me i fshi me punë të këqija. Men gëshëna felejse minna, kush na mashtron neve, kush na bënda lavere, nuk është prej umetit tonë. Në islam nuk lejon këto gjëra. Duhet me pas kujdes. Gabimet që i ke bani herë, mos me shku në njërë zingjerore me ba dhe gabimin e dytë. Ase si jo. Bahë e sinqertë që letë mirë kuptoj bashkëshorti. Po normal, në fillim vën jamanën, mos bën në gabim që pastaj mos me pas gjithë dhe mos me pas alternativë vetëse mu qua dhe me ban kësi loj aktrime. Po nëse do ta merr te vesh bashorti pastaj tan jetën kur s'ka me të besu të menu që gjithmonë je tu rraj, je tu aktru. Për një jetë bashortore të shëndosh afat gjatë, asësi nuk ban mi ban këto gjana. Edhe nëse mendon se afat shkurt është të dobishme, fillimisht me pas kujdes, jetën me qu me mirëkuptim maksimal, pa mshefcina, pa hilen me zvete, nuk lejon këto gjana, keni kujdes. Allahu na uzoft.